Fatmir, unë jam Milioti, ai i cili të ka kontaktu në ato momente jo shumë të mira para me datë 10, edhe e di që ke qenë në moment nështë jo shumë të mirë, edhe ka njëherë mu duke si nuk po beson që ke fitu edhe një vetur. Akoma nuk besohet. Ke qenë ai fatlumin mesin e 200-300 mijë, 400 mijë, Ma shumë, 500 mijë zarfeve. Është gjë fantastike, gjë fantastike përveç lojrave, përveç çmimeve për fituesit e gjithë atyre, po vetë Nimi TV ka mundësi pa mundësi shikimesh si sport, filma, dokumentar, lajme, gjitha, nuk mungon asgjë. Po, Fatmir, të Faleminderit përshëndesim shumë, Fatmir. A e bjen edhe Zoje, që aty t'ja bojmë edhe Zojës me dorë? Tuj Zojës le ta afrohet Po, pak. pa tjetër. Hajde. Zoj, të përshëndesim shumë. Faleminderit Urime për shumë, veturën, urime. Edhe urime që keni shpëtu mirë. Rrofshit, faleminderit shumë. Rrofshit e vogël, kjo është besa jonë, gocë e O, gocës. shpirt, o shpirt. O, shpirti Mua. jam. Ju Faleminderit përshëndesim shumë. shumë të folja nga Kosova. Ciao, ciao. Ju faleminderit shumë. Nimi TV, më afër atdheut.